Chega logo. Chega já. Minha família é. Está por no ar, por isso. Não para local de mira. Para eu usar? Não, está a pôr. Está a pôr, não? Quer ir com a pôr? Está a minha fotona. Demora em Zanata, eu vou dar sempre cursos de eletrico, gifs e de lúrias. Passando direto, se camarada as perfuxar, as presidente, camarada para as pistas russas, para ser politicano e não é nenhum. Hade ullu, está a ser alto. Qa pjeset të ardhëve ishë me zoni për ushtime? Me sa tani më rrërë e shkote 500-600 lekë. Shëndetësia që për mua janë primarë, që janë minimali e pjeset, shëndetësia. Qetësia, tjetër, ligjë i fort. Sepse tani një jemi familja, kur t'i gjojmë në vrau, ka dhe fuga të të. Ku flasim për ushtimet, plëconi nevojat minimali? Minimali e thëmë që po. Një pyetje fare, intime, këtë e keni ndarë të më thani po se jo, mund t'jeni sy frigoriferit edhe rafë të pushtimeve? Kjo është gjendja normale të frigoriferit atë? Ashtë për mujë, shqyqe... Kjo kërkojnë djesë që erë dhe kërë mes ditës, unë dhe marë gjithë shkallën. Shpër se gjithë një të mikë pritë edhe këtë tjerë, po gjithë do rrasë të mund do përpishën, të i dëgjoj. Unë diva në qikësi këtë që isha. Unë diva në qikësi këtë që isha rëmuje njërën tjetër, kjo ishte ideal. Shëndet e jetë, fëmijëve edhe ju, edhe shpër se për vëtë mirë. Amin. Në rë pafshim? Pafshim. Në rë pafshim zanë? Pafshim. Të falim deri. Të falim deri. Zonë që jetë? Në zimë basha. Si ka dojnë? E në vitë u shqetësoj?